Falënderimet i takojnë Zotit të gjithësisë. Pranoni përshëndetjet e mia kudo që jeni. Të gjithë juve që ndjekni kanalin tim, ju bekoj kudo që jeni dhe jam mirënjohëse për ju. Mbas një periudhe mujore, unë sot erdha me videon e re, ndjenjat për dashurinë. Pikrisht me këtë mesaj, për t'ju falenderuar për komentet, shprendarjet, subscribe dhe më së shumti për ndëgjimin e videove, sepse janë plot motivim, energji pozitive dhe dashuri. Ju dua pa fund dhe vazhdoni të jeni të motivuar, sepse kjo është rruga më e mirë për të përballë sfidave të jetës. Të zëvendësojmë urrejtjen me dashuri, të zëvendësojmë xhelozin me dashuri, dashurin të ndjejmë në çdo qelizë të trupit tonë dhe të zgjerojmë horizontin nga brenda jashtë. Duaj sa më shumë që të mundësh, me gjithë fuqinë tënde. Dashurinë që ndjenë për një person, qoftë afër ose largë, kjo është një ndjenjë fortë. Në rregull, a mundemi ne që këtë dashuri të madhe të ndjejmë për veten tonë? Ta duam dhe të pranojmë veten tonë kështu si që jemi, ta duam fortë. Ta shëndrojmë këtë dashuri për të dashur dhe pranuar të tjerët ashtu si që janë. Ne e dim sa e madhe është dashuria dhe ta kanalizojmë në çdo gjë rreth nesh. Ta duam veten tani, jo kur të bëhemi të pasur, jo kur të humb pesh, jo kur të bëj operacione plastike, jo kur të bëhem biznesmen, por tani si që je, sepse ti je i përsosur, i bukur, vetëm zgjoje ndjenjën e dashurisë. Duaje vetën dhe njerëzit tjerë pa kushte. Nëse ti ndihmon të tjerët në momentet e caktuara kur ata kanë nevojë për ndihmën tënde, ty të zgjedhi Zoti ti ndihmosh ata. Ndjeje mirësinë tënde dhe asnjëherë mos kërko asgjë në këmbim të kësaj, sepse shpërblimi ty të vjen nga Zoti plot fuqishëm. E kundërta, ti shpejt do të ndjehesh i zhgënjur, sepse ti je në pritje të diçkaje nga këta persona dhe gjithashtu këto ndjenja të bëjnë keq ty dhe të zbehin dashurin dhe pastaj mund të ndjehesh i lodhur, i mërzitur, si thot populli, pishman. Por kujdes, dashuria dhe lumturia janë të lidhura ngusht njëra me tjetrën dhe mos i hudh si gjëra të padobishme, por më sohu të ndjehesh dhe përjetosh në moment tani, në çdo frymarrje që merr dhe nxjerr, dhe bëhu dhurues sa më i madh i dashurisë dhe lumturisë. Si ujitën lullet me ujin e bekuar, ashtu edhe ti ujit çdo gjë që të rrethon me dashuri. Duaj se ka mjaftueshëm. Sa më shumë që mbjell dashuri kudo që shkon, kudo që je, ajo rritet dhe shumëfishohet dhe tëra të kthehet ty. Ti ndjehesh njeriu më i bekuar, sepse çdo gjë të kthehet ty me dashuri. Ti çdo gjë që sheh me dashuri, te çdo person dhe në çdo gjë që sheh, më të mirën. Gjithashtu kjo të bën mirë për shëndetin e trupit
dhe mendjes tuaj. Kur ti je në këtë ndjenjë të lartë të dashurisë, ti tërhesh më shumë dashuri në të gjitha aspektet e jetës tënde. Nëse don të jesh i bukur, ti nuk duhet t'i gjelozosh njerëzit e bukur. Dhe një gjë duhet kuptuar se nuk ka njerëz të mirë dhe të këqinj. Por ky është mendimi ynë, perceptimi ynë. Si ne i shohim gjërat dhe i cilësojmë. Të gjithë jemi një, nga i njëjti brum, nga i njëjti burim. Të gjithëve dhe gjithçka na krijoi një krijues, Zoti plot fuqishëm. Që ne duhet ta duam, ta besojmë dhe t'i mbështetemi atij. Sepse jeta është dialektik. Nga i vim dhe t'aj do të kthehemi. Por kujdes, me sa më shumë vlera të mira, sepse për këtë qëllim na krijoi, jo për të bërë barë njëri tjetrit, por për t'i dhënë dorën njëri tjetrit, sepse jeta është si një valle. Dhe të gjithë duhet punuar, kontribuar, ta lulëzojmë atë me fuqitë tona të pakufishme. Pastaj, nëse të pëlqen pasuria, don të jesh i pasur, mos i urre njerëzit e pasur. Nëse i don paratë, don të kesh shumë para, mos i urre ato. Mos uaj fjalë të këqija për to. Bekoj me dashuri. Nëse don të jesh biznesmen, mos i gjelozo biznesmenat. Sepse ti nuk e din rrugën në për të cilën kaluan ata. Për të arritur aty ku janë sot. Ti nuk e din sa herë ata u rrëzuan dhe sa herë u ngritën. E kështu me radhë. Ka shumë gjëra në jetë që nuk duhet të rryer, pse tani nuk i ke në posedimin tuaj. Sepse ti po i mbyll derën bollëkut, duke u rritur atë që kanë të tjerët. Ti po i ndal rrjedhën e të mirave të hyjnë në jetën tuaj. Prandaj o njeri, bëj më të mirën çdo ditë të jetës tënde. Zgjohu herët në mëngjes, se atëherë është bereqeti, thot populli. Falenderoj Zotin e plot fuqishëm që ta duroj edhe këtë ditë për ta jetuar. Dhe mbushë ditën tënde me buzëqeshje, dhe mëshuri, mirësi dhe dashuri. Duro bekime, beko çdo gjë që keni jetën tënde. Frymarrjen që e merë, ajrin që e thithë, ujin që e pinë, beko shtëpin tënde me dashuri, është streha jote. Dhe askund nuk ndjehesh më mirë se aty, beko familjen tënde të mrekullueshme. Mbushe ditën tënde sot me dashuri, për çdo gjë dhe për gjithçka. Dashuria ta pastron trupin. Dashuria shëron gjithçka. Bëhu i dashur dhe të gjithë do të duan ty. Ky është një proces dhe duhet të jetë baza e ditës tënde. Sepse ne jetojmë, marrim frymë vetëm në këtë moment. Në këtë ditë sot, ti nuk mund të kthehesh në të kaluarën dhe ta jetosh. Ajo ka shkuar. Ti nuk mund të jetosh në të ardhmen, sepse ajo ende nuk ka ardhur. Prandaj jeto sot. Ke rastin sot të bësh gjithçka që duhet të bësh. Ky është rasti yt. Ky është momenti yt. Kjo është jeta jote sot. Mos humb asnjë minutë për të bërë veprat e mira. Sepse ti më kur nuk mund të kthehesh në këtë ditë. Unë ju dua juve, ka shumë dashuri për juve.
unë jam mirënjohëse për ju. Faleminderit që jeni me mua.